Lojën e bëjnë pranujrave të zeza. Këta voglush mund të mos e dinë se sa është e dëmshme qëndrimi afër ujit të pistë të kanalizimit. Këto fekale dolën në sipërfaqe, nga se puseta mbrapa banesave të veteranëve të luftës u bllokua kur përpasoi vërshoi këtë pjesë të fushës së pajtimit në lagjen Kolovica të Prishtinës. E një nën po dyshon se fëmija saj u sëmur pikërisht nga kjo gjendje. Djali vogël më ka thënë për qitushet, çka më bë tani? Çka ka? Më ka thënë për erës tyne. Për bërllogit maskallokit çe. E nëse më ranë djalin e këm. Që të mjek i jepi bona badeova. E motrin e mirë nuk po e shiojnë as këto gra, të cilat dolën për tu relaksuar jashtë. Po na pengon ball se na fëmin e vogël që të lojdat, luin, bërlloget që të ka më pe ka më se bin, me na pengu po na pengon ball, po çka me bo? Të njëjtën shqetësime ka edhe Ilfete Sopjani, nga kjo lagje e cila rrin e bllokuar në banesën e saj. Tash më koha më e nxehtë, edhe as muj me hap dritare, as derë, sa shumë i rekeqe, shumë i rëran, edhe për fëmi është shumë e dam, shumë për fëmi për neve. Për derdhje në ujrave të zeza në këtë pjesë të Kolovicës, nuk ishin në DNI ujësielësi rajonal Prishtina, kompania e cila është përgjegjëse për mirëmbajtjen e rrjetit të kanalizimet. Zëdhënësja kësaj kompanie, Arbrije Zogjani, tha se nuk kanë marë asnjë ankesë nga banorët e kësaj zone për këtë problem, por ajo u zotua se do të adërgojnë me njëherë ekipin për të intervenuar.